Mbështetje financiare nga shteti për të gjithë ata që marrin në kujdestari një fëmijë të braktisur. Projekti pilot tashmë do të hartohet në formën e një ligji për t'i ardhur në ndihmë fenomenit të braktisjes së fëmijëve. Në bazë të këtij ligji, shteti ndihmon me vlerën e 10.000 lekëve të gjithë ato familje që marrin në kujdestari një fëmijë të braktisur. Ky është viti i parë ku çdo fëmijë i braktisur në Shqipëri, fëmijë të ri, është adoptuar. Dhe më vjen mirë që kanë qenë kryesisht familje shqiptare ato që kanë bërë adoptimet dhe familjet huaja. Ju e dini fare mirë që ashtu si në Burgje, ashtu si në gjithë institucionet e tjera rezidenciale, çdo njeri që rri në një institucion shtetëror ka një kosto për shtetin. Dikush që rri sot në një shtëpi fëmijë ose në një shtëpi të moshës tretë, i kushton shtetit shqiptar midis 480 dhe 500 eurosh. Nëse ne sigurohemi që këto para t'i shkojnë bashkimeve familjare, t'i shkojnë dikujt që ofron kujdestari, është një mënyrë se si ndihmojmë dhe individin të ketë një familje, por dhe një familje në nevojë që hap krahët për një individ i cili përfshihet në kujdestarin e kësaj familje. Çdo vit në Shqipëri braktisen 70 fëmijë, por në sajt të projekteve mbështetëse, Ministria e Mirëqenies Sociale synon të kthejë sa më shumë të jetë mundur fëmijët pranë familjeve të tyre biologjike, duke ndihmuar financiarisht për rritjen e tyre apo edhe për të birësuar pjesën tjetër. Sigurohemi që çdo problem shoqërisë, kundrejt të njëjtës shumë, ndoshta edhe më pak, ta shfrytëzojmë për të forcuar familjet dhe për të rikthyer njerëzit në gjirin familjar. Ndaj do doja që të falenderoja publikisht të gjitha ato familje shqiptare që kanë adoptuar këtë vit. Fenomeni i braktisjes së fëmijëve është kthyer në një çështje shqetësuese, pasi ky kontingjent bëhet më pas prej abuzuesve me fëmijët që nga shfrytëzimi për qëllime përfitimi deri tek ato kriminale.